Pushimet verore i gjejnë nga viti në vit nxënësit e shkollave dhe fëmijët e kopshëve në Durrës pa hapësira të reja publike për ta. Gjatë muajve të pushimeve verore, fëmijët nuk kanë se ku të kalojnë kohën e lirë, ndaj dhe varësia nga përdorimi i teknologjisë rritet gjatë kësaj periudhe. Fëmijët i shikon shpesh në Durrës t'i bëj shoqëri prindërve apo gjyshërve të tyre nëpër lokale, dhe pse nuk është e shëndetshme për mirëritjen e tyre. Imazhet e marra nga Adriane Televizion tregojnë se si fëmijët kalojnë kohën e lirë në qytet. Ata lokale që kanë dhe lodra për fëmijë janë më të përzgjedhur nga prindrit, të cilët në verë janë hall për fëmijët e tyre. Mungesa e lulishteve, këndeve të lojrave publike e bën të vështirë kalimin e kohës në mënyrë cilësore. Imazhet tregojnë se si brezi i ardhshëm nuk ka vëmendjen e duhur tek investimet e reja publike në qytet, pasi nuk mendohet as pak për hapësira për ta.